për Kosovën kjo marrëveshje do ta nënshkruan te Vučićit dhe thirret pra pikrisht te mos nënshkrimi i Vučićit si arsye që marrëveshja megjithatë është e mirë dhe pozitive për Kosovën. Jo, nuk e shoh ashtu, do të Vučićit se kanë nënshkruar sepse Serbia është mësuar që mos të zbatoj marrëveshjet. Sepse me Serbinë kryesisht ne jemi marrë vesh një herë për marrëveshje, pastaj është dashur që edhe një herë të ulemi edhe të zhvillojmë dialog në kohë gati sa për marrëveshjen, për pru marrëveshje 3, për zbatimin e marrëveshjes. Dhe Vučići kështu është sjellë edhe kësaj radhe. Mirë po është herë e parë që Vučići ose një përfaqësues i Serbisë nuk nënshkruan marrëveshje. Sepse marrëveshjen e parë ka nënshkruar atëherë kryeministri Dačić me kryeministrin e Kosovës zotin Thaç. Marrëveshjen për parime e kam nënshkruar unë dhe ka nënshkruar Vučići dhe përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Mogherini. Do të ato marrëveshje kanë 3 nënshkrime, kështu që kanë pas autoritet të plotë. Kjo marrëveshje nuk e ka asnjë nënshkrim. Tani kemi edhe mendime të ndryshme të juristëve që njohin këto fusha, disa thonë që nuk ka problem sepse Bashkimi Evropian është garantues, të tjerë thonë që këto marrëveshje nuk mund cilësohen si marrëveshje ndërkombëtare sepse nuk i kanë firmat e kryeministrave ose presidentëve të shteteve, por janë vetëm verbale. Mirë po, themi këte nësë mund të marim tani si frikë të Vučićit, sepse Vučići ka bërë me vedije të plotë në mënyrë që mos të krijojë obligime vendit të tij edhe mos të krijojë të lëshëve të vetës para institucioneve të Serbisë, qoftë para parlamentit ose gjykatës kushtetuese të Serbisë. Mirë po, ne në këtë rast po të silleshim sovran, do dojë që mos të pranonim që një marrëveshje tillë të deklarohet si marrëveshje e pranueshme pa nënshkrimin e Serbisë. Në qoftë se ne kemi treguar vullnetin ta nënshkruajmë, atëherë është dashur që të qëndrojmë prapa saj edhe të themi që ne e pranojmë marrëveshjen vetëm kur ta nënshkruan edhe Serbia. Ne po nënshkruajmë tani edhe kur ta nënshkruan Serbia, ne konsiderojmë që është marrëveshje e pranuar. Pa nënshkrim marrëveshja mbetet si e tillë, mirë po presioni ndërkombëtar ka qenë shumë i madh atyre më tepër jashtë dashni. Kurti kishte thënë zoti Mustava që nuk nje presion, dua ta shoh se si duket presioni ndërkombëtar dhe ju kritikon te juve për marrëveshjet e mëpashme që bindit themi në ndikimin e